Tani do të flasim për 10 shpikjet më të mirat të gjitha korave. Fillon me Shtetet e Bashkuara, vendin e lindjes së internetit. Ky zbulim ka transformuar botën dhe është bërë pjesë integrale e jetës sonë të përditshme. Shpikja tjetër në listën tonë është baruti, i zbuluar në Kinë. Ky zbulim ka luajtur një rol të madh në formimin e historisë dhe është përdorur në luftë për shekuj. Motori me avull është një nga zbulimet më të rëndësishme nga Mbretëria e Bashkuar. Ky zbulim ka sjellë revolucion në transport dhe ka çuar në zhvillimin e sistemit modern të hekurudhës. Automjeti i parë u zbulua në Gjermani dhe është bërë një simbol i transportit modern. Makinat kanë transformuar mënyrën si udhëtojmë dhe e kanë bërë më të lehtë të arrish nga një vend në tjetrin. Walkman, kjo gjëja këtu, u shpik në Japoni. Ishte një nga të parët player muzike, portativ dhe ka shtyrë përpara industrinë e muzikës. AK-47 ose Kalashnikovi, siç e njihni ju gamersat, është krijuar në Rusi. Është bërë një nga armët më ikonike në botë dhe vazhdon të përdoret nga ushtritë në të gjithë globin. Insulina, e zbuluar në Kanada, është një ilaç që shpëton jetë për njerëzit me diabet. Ky zbulim ka ndihmuar miliona njerëz në të gjithë botën për të menaxhuar gjendjen e tyre. Braille, i zbuluar në Francë, është një sistem shkrimi që përdoret nga njerëzit me aftësi të kufizuara vizuale. Ky zbulim ka transformuar mënyrën se si njerëzit me aftësi të kufizuara vizuale komunikojnë.